Çënganjet e torit këtij muaji në qendrën kryesore të mjekësisë familjare Shpëtim Robaj në Malishev ka filluar shërbimi mamografisë, ku këto shërbime duke përfshirë edhe ato të ultrazërit, gjatë këtij muaji do jenë falas për të gjithë. Drejtori kësaj qendre, Afrem Krasniqi, tha se funksionimi mamografit është lënë në muajin tetor, muaj që përkon me vetëdijesimin kundër kësaj sëmundje. Disa javë para një tetorit, ne kemi qenë të gatshëm të fillojmë. Ndoshta dy javë para tetorit, kemi qenë të gatshëm. Pikërisht insistimi i doktoreshës Ganimet e radiologës ka qenë që me një tetor të fillohet për shkak se është dita e vetëdijesimit të grave për kancer të gjirit. Dhe me thonë, ne quajmë lufta kundër kancerit të gjirit. Edhe për këtë qëllim, ne si institucion kemi pranuar kërkesën e doktoreshës që në një tetor të fillohet aparati, ky shërbim i ri, që për herë parë po ndodh në qendrën kryesore të mjekësisë familjare në Malishev. Ndërsa radiologja Ganimete Bytyçi ka thënë se çdo vajzë e cila ka kaluar moshën e pubertetit është e nevojshme që të bëjë ekzaminimin e gjirit me ultrazë, ndërsa grat mbi 40 vjeç mund të bëjë mamografi në rast të shfaqjes së shenjave për një sëmundje të tillë. Është një aparat i cili na jep imazhin, na jep diagnozën e gjinit, mirëpo përmes rrezeve X. Rrezet X janë të dëmshme për organizmin, mirëpo janë të dobishme për fitimin e diagnozave për diagnostik gjinit. Mamografia është një aparat që është i domosdoshëm u kombinu me ultrazonin. Ultrazoni është më i ndihshëm në nxjerr diagnozën më saktë prej moshës së pubertetit deri në 40 vjet, ndërsa mbi 40 vjet i bjen vlefshmëria ultrazonit dhe i rritet mamografisë. Prandaj nuk preferojmë që moshat deri në 40 vjet të bëjnë mamografi fillimisht. Fillimisht bëjnë ultrazon në bazë të diagnozës që gjendet aty. Nëse na shkon në favor të kancerit, atëherë e vërtetojmë edhe me mamografi dhe me metoda të tjera ekzaminuese. Çdo femër në moshën që hyn në moshën e pubertetit është e nevojshme për ekzaminim të gjirit, të lajmërohet te mjeku adekuat. Doktoresha Bytyçi po ashtu tregoi se cilat janë shenjat të cilët të çojnë deri tek dyshimi për kancer të gjirit. Çdo ndryshim, domethënë pri normalitetit të gjinit, qoftë gung, qoftë qarje e majës gjinit, qoftë thellimi lëkures, qoftë skuqje gjinit, këto janë shenja që e alarmojnë pacientin më lajmërohet te mjeku. Arife Hoti na tregoi për pjesën teknike të shërbimit të mamografisë. Mamografi bëhet me 4 pozicione, edhe shkon në bazë të kazetës, imazhet i çojnë monitor. Për aty t'ja qëjmë doktoreshës radiologe, aja i lëndën, edhe ja shkëm raportin, mas pak të 20 minuta. Ekzaminimi për kancer gjiri preferohet të bëhet çdo 6 muaj, ndërsa jo mamografisë çdo 1 vit për gratë mbi 40 vjetë.